Ky është dokumenti i akt ekspertizës për lëndën narkotike e cila u sekuestrua në frakull të Fierit në fund të muajt nëntor të vitit të shkuar. Droga sipas ekspertizës ishte ndarë në 400 thasë me plek kimik, në të cilat u gjetën 485.5 kg kokain në banesën e Viktor Çervanakut në fshatin frakull të Fierit. Kujtojmë se Nikolin Gjolena, i njohur Niko Lushnjari, cilësohet nga struktura e posaçme antikorrupsion si personi kyç i trafikimit edhe të 430 kg kokain nga Kolumbia në frakull të Fierit. Më herët, gjykata e posaçme rikonfirmoi masat e sigurisë arrest me burg për 10 personat arrestuar për laboratorin e kokainës. Personi që e kishte porositur pleun organik nga Kolumbia, Zenel Çervanaku, ka pretenduar se nuk ka pasur asnjë DNA për sasinë e lëndës narkotike në përthas, madje sipas tij ka bërë porosin vetëm për pleh organik. Edhe personat e tjerë patën qëndrim mohues para gjykatës dhe pretenduan se nuk kanë asnjë DNA për aktivitetin e paligjshëm. Përveç 10 personave të arrestuar, në kërkim që prej ditës së zbardhjes së laboratorit janë edhe disa persona të tjerë. Laboratori u zbulua përmes një operacioni të DEA-s amerikane në bashkëpunim me SPAK dhe policinë malazeze. Droga ishte fshehur në një ngarkesë me plek kimik ku porosit nga vëllai i kryekomunarit të frakullës Viktor Çervanaku. Lënda narkotike u nis nga Kolumbia në maj dhe mbërriti në Shqipëri me kamion nga Mali i Zi në shtator. Të arrestuarit janë Viktor Çervanaku, Zenel Çervanaku, Denilson Çervanaku, Enxhi Ferhati, Nikolin Gjolena, Klajdi Vrioni, Julian Malaj, Redion Meshi, Bledar Matoshi dhe Maril Dorona. Ata akuzohen për veprën penale grup të strukturuar kriminal, ndërsa një tjetër person është në kërkim. Në kuadër të këtij operacioni, u sekuestruan 15.910 euro, 3 armë zjarri automatik Kalashnikov, 3 armë zjarri të llojit pistolet, 108 copë fishek luftarak të kalibrave të ndryshëm, 18 aparate telefonash celular, 5 automjete, 2 laptop dhe 2 armë gjahu.